Përveç rritjes numrit të shtretërve në kujdesin intensiv nga 4 në 10 dhe në repart nga 14 në 17, në klinike në kardiokirurgjish në qendrën klinike dhe universare të Kosovës janë zbuluar edhe 200 metra katror hapsir e pa shfrytzuar. Kështu është deklaruar kryeministri i Kosovës Albin Kurti gjatë priorimit të renovimit të klinikës e kardiokirurgjish që cili thasen nga buxheti i Kosovës janë dhën 750.000 euro. Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia ka treguar sfidat me të cilat po përballen pacientët gjatë renovimeve, ndërsa drejtori i klinikës e kardiokirurgjisë në QKK Shpejtim Shurdhiqi ka thënë se ky renovim ka qenë i nevojshëm që nga viti 2013. Kësaj radhe në vlerën prej 750.000 eurove, është rritur për 9 numri shtretërve, në kujdes intensiv nga 4 në 10, ndërkaq në repart nga 14 në 17, gjithashtu janë zonat e filtrimit të cilët parandalojnë infeksionet intraspitalore, si dhe kemi arritur që gjatë renovimit, me operatorin ekonomik që po ashtu e falenderoj, të zbulojmë 200 metra katror hapsir të pashfrytzuar. Gjatë këtyre muajve e gjatë këtyre viteve kemi bërë një analizë të thukt për renovimin dhe përmisimin e infrastrukturës. Ta është ju them të drejtën, sfida e vetme ka qenë ku t'i vendosim pacientët gjatë kësaj kohe kur bëhen këto renovime, dhe kjo vazhdon të mbetet akoma një sfidë. Kardiokirurgjia që nga viti 2013, kur atëherë është hapë, ka qenë nevoja për shkak kohës dhe amortizimit të bëhet një renovim kështu eksakt, do të jetë një lehtësim jashtëzakonisht i madh për vetë pacientët, po natyrisht si një komunitet për vetë stafin e cili i krijon kushte dhe mundësi që ky numër operacione në të njëjtën kohë të rritet, ky numër operacione gjithë bëhet më kualitativ.